Xhensil, mirëmëngjes. Si paraqitet situata në Korçë, sa i përket dëborës, ka izolime, situata me energjinë? Mirëmëngjes Esmeralda, në fakt për shkak të rreshjeve të dendura të dëborës ditët e fundit ka ngelur i izoluar fshati i Panaritit, një orë larg qytetit të Korçës, me afro 200 banor. Prej ditësh në fakt ky fshat është i izoluar. Kemi patur edhe një komunikim me kryeplakun e këtij fshati ditën e djeshme, i cili është shprehur se gjendja e tyre është alarmante, pasi rruga e cila lidh fshatin e tyre, fshatin e Panaritit, me fshatin e Shtyllës, fshatin më afërt dhe më pas me Vithkuqin e me qytetin e Korçës është i bllokuar. Momentalisht ka arritur deri në 1.5 metër dëbora. Probleme paraqiten po ashtu në këtë fshat edhe me energjinë elektrike për shkak të rrjetit të amortizuar elektrik. Duket se dëbora ka bërë punën e vet, po ashtu edhe hidrocentrale, të cilat funksionojnë në këtë zonë, janë duke punuar me kapacitetin e tyre maksimal. Ditën e djeshme kemi arritur të komunikojmë edhe me drejtorin e OSHE-së të Korçës, Artur Qeramixhi, i cili e ka pranuar këtë fakt, por është shprehur se e ka të pamundur për të reaguar në këto kushte që sharku i Korçës ndodhet. Fatmirësisht në fshatin Panarit nuk ka të sëmur, si gjithmonë sipas kryeplakut të fshatit, por grupmosha e tretë ka të domosdoshme për të bler disa medikamente në qytetin e Korçës. Prej dy javësh ata nuk i kanë marrë, çka vështirëson edhe gjendjen e tyre shëndetësore. Pse është e pamundur ndërhyrja? Po, nuk ka bor pastruese, nuk ka mjete për mirëmbajtjen dhe për pastrimin, për hapjen e rrugës. Cilat janë arsyet? Në fakt rruga e Panaritit e Smeralda është hapur përpara një javë. Pra në momentin e parë kur dëbora ka rënë në qarkun e Korçës, institucioni lokal i Bashkisë së Korçës ka bërë të mundur hapjen e rrugës e cila lidh fshatin e Panaritit, Shtyllës, Vithkuqit dhe më pas me qytetin e Korçës, ndërkohë që menjëherë pas saj temperaturat janë ulur në mënyrë drastike, dëbora është kthyer në formën e akullit në këtë rrugë, çka e bën të pamundur hapjen totale të rrugës. Nga komunikimi Në fakt që mi patur edhe me drejtues të institucionit lokal të Bashkisë së Korçës, na është bërë ditur se rruga është hapur përpara një jave, por në këto kushte është e pamundur për të reaguar, ndërkohë që pritet dita e shtunë, atëherë kur është parashikuar që temperaturat të rriten edhe rreshjet e shiu të fillojnë, në situata të jetë më e qetë që institucioni lokal i Bashkisë së Korçës të rinisë përsëri punën që kjo rrugë të hapet. Me pak fjalë, rruga të hapet vetë, po. Në zonat të tjera, ka pas probleme, Xhensil? Ka pasur probleme kryesisht në njësitë administrative të Proptishtit edhe të Moglicës, po ashtu edhe në fshatat e sipërm të Mokrës së sipërme, aty ku ka munguar energjia elektrike për disa ditë. Me radh është bërë i mundur rikuperimi dëmtimeve nga ana e prefekturës së qarkut Korçës, po ashtu edhe entit elektrik drejtuesve të OSHE-s. Momentalisht asnjë fshat përveç fshatit të Panaritit në qarkun e Korçës nuk është i bllokuar, është bërë e mundur hapja totale e rrugëve, ndërkohë që problematike konsiderohet edhe pjesa e rrugicave në qarkun e Korçës për shkak të uljes së temperaturave, siç e përmenda edhe më parë, dëbora shkruar në formën e akullit. Ka patur disa qytetar korçar të cilët kanë shkuar drejt urgjencës së Spitalit Rajonal të Korçës për të marrë edhe pjesën e mjekimeve të para pasi janë rrëzuar në akull. Mirë, Xhensil, faleminderit për këtë informacion.